Mars, nga Enxhi Drapi. Diell rrezeton, Mars, deportuar paqësisht në ndërtesat e qytetit, shkon derë më derë dhe i çukit. I fton të gjithë të kërcejnë vals. Dëgjo, Mars, mund të thonë se mos je njëjti njeri. Do thonë se u zhduk ajo që kishin zili. Do thonë se ke që në Mars që kërcen vals. Po pse, Mars? Valsit ja gjetën një të keqe. I fton të djeli duke i çukitur me reze. Sërish të kishin zili. Mars.